Loredana Brati dhe Jozefin Marku si duket i kanë dhënë fund lidhjes së tyre. Ish-banorët e Big Brother VIP Albania 4, Loredana Brati dhe Jozefin Marku, tashmë i kanë ndarë rrugët e tyre. Ky i fundit nuk e ndjek Loredanën në Instagram, ndërsa Loredana akoma e ndjek Jozin në rrjetin e Instagramit. Supozohet se çifti prej që kanë dalë nga Big Brother VIP Albania 4 nuk janë takuar dhe aq shpesh dhe lidhja tyre nuk është konsoliduar fare, prandaj dhe ka ardhur deri tek ndarja e çiftit. Ata sa ishin brenda Big Brother VIP Albania 4, dukeshin një çift shumë i dashur dhe shumë i lumtur, por që tani më nuk e gëzojnë atë epitet. Dhe si shkak i kësaj ndarje thuhet se është mos suportimi i Loredanës ndaj Jozit, sidomos në projektin e tij të fundit, ku Loredana nuk e ka ndarë këngën e Jozit me ndjekësit e saj në Instagram dhe si duket, Jozi është inatosur dhe i ka dhënë fund lidhjes së tyre.